Horoskop editor, data 12 korik 2024, ju njohje me parashikimin astrologjik të yjeve për 12 shenja zodiakale. Bëni subscribe në Publialp. Shenja e parë zodiakale, dashi, do të përjetoni një mori emocionesh për shkak të disa ndryshimeve në jetën tuaj, por duhet të qëndroni optimist për çdo ndryshim që vjen. Qëndroni të fort si shenjë që karakterizojeni. Demi. Bëni kujdes në romancën tuaj sepse mund t'jeni të futur me këmbët në një kopuc, ndërsa në punë dhe botën profesionale do të keni mjaftueshëm gjëra për të bërë, por fokusoni tek organizimi dhe gjërat që kanë më shumë prioritet për ju. Binjakët. Në botën sentimentale, pra në dashuri, dita juaj do të jetë e bukur sepse hëna do të jetë në shenjën tuaj zodiakale. Në botën profesionale dhe në punë kushtojeni më shumë vëmendje shpenzimeve të tej kalueshme. Nëse nuk ja dilni dot, do të bëni një kërkesë ekonomike me kontaktet tuaja. Gaforia. Falëndikimit të hënës do t'i jepet drita jeshile një romance të re dashuria apo dhe kthimit të emocioneve të forta. Në botën profesionale, pra në punë do të keni një agent shumë të plot, ndaj përpiqeni të shkëputeni sa do pak. Luani. Do t'i jetë një ditë interesante për ndjenja dhe emocionet, për bëni kujdes me personat të shenjës e shigjetarit dhe të ujorit. Në punë dhe në botën tërsisht në botën profesionale do t'i jeni me energjit humbura. Virgjëresha. Falëndikimit të afër ditës do të lindin emocione të bukura dhe i përfitoni nga ky moment magjik. Nga ana tjetër, në botën profesionale duhet që të gjeni një zgjidhje dhe rreth një propozimi që ka ardhur nga koha që veproni. Peshorja. Në botën sentimentale, pra në dashuri, sidomos në orët e fundit të ditës, përpiqeni që mos krijoni polemika të panevojshme. Thënë kjo, në botën profesionale dhe në punë, çdo gjë do të nisë nga e para, por bëni kujdes me dashin dhe gaforan. Akrepi, falëndikimi dhe suportit të hënës është rritur dhe sharmi juaj. Nga këndvështrimi profesional i punës, mos keni asnjë shqetësim, nëse ka diçka që nuk do të shkojë, vijoni të punoni duke patur synimet e qarta. Shigjetari. Në botën sentimentale dhe në dashuri, pasdita është e mirë dhe më e mirë se mëngjesi. Në fund gjithçka do të shkojë ashtu sikur se duhet dhe keni planifikuar. Në punë do të shikoni dhe gjykoni me kujdes çdo zgjedhje tuaja. Britsjapi. Për këtë datë është planifikuar që dashuria duhet të jetë pak më kujdesshme me keqkuptimet e vogla. Nga ana tjetër, mund të keni konfrontime në lidhje me disa çështje profesionale të punës, por nuk duhet të nxitoni me vendimet tuaja që do të merrni gjatë kësaj dite. Ujori, aspekti më i mirë i hënës favorizon çiftet. Nga ana tjetër, nëse keni çështje të lëna pezull gjatë javëve të ardhshme, ato do të zgjidhen më së miri dhe do të keni objektiva të cilat do të realizohen për gjatë kësaj dite. Do të jeni të kujdesshëm me marrëdhëniet ndërpersonale. Peshit. Më në fund do të jetë një ditë shumë e mirë dhe e këndshme për ju dhe ndjenjat tuaja. Andaj shfrytëzojeni mirë dhe në maksimum këtë situatë dhe në punë bëhuni gati që të merrni lajme tepër të mira dhe të favorshme për jetën tuaj.